Morina City, rezidenca më e re që po lind në zemër të Drimadhes. Morina City është një rezidencë moderne dhe elegante, që po ndërtohet në fazat e para, vetëm 100 metra larg detit kristal të Jonit, në plazhin e Drimadhes, Dhërmi. Me arkitekturë bashkëkohore dhe pamje mahnitëse nga deti, kjo rezidencë do t'ju ofrojë një mënyrë jetese unike, duke kombinuar luksin dhe natyrën në një zonë elitare të Rivierës Shqiptare. Rezidenca do të ketë 5 kate mbi tokë dhe 2 kate nën tokë për parkim. Punimet do të jenë të cilësisë më të lartë, me materiale moderne dhe fasada të ventiluara, të cilat ofrojnë izolim të shkëlqyer termik dhe akustik. Disponojmë apartamente për shitje të tipologjive 2+1 dhe 2+1+2, me sipërfaqe duke filluar nga 98 metra katror deri në 133 metra katror. Çmimet fillestare do të fillojnë me 2700 euro metri katror në fazën e punimeve në gropë, duke ju ofruar kështu një mundësi të shkëlqyer investimi. Por kujdes, pas kësaj faze, çmimet do të rriten mbi 3000 euro metri katror. Gjithashtu do të ofrohen për shitje poste parkimi në katet nën tokë, një avantazh i shkëlqyer për banorët dhe pushuesit. Investo me zgjuarsi, Morina City.